Koalicion nuk ka hiç. Pse mendon këtë që s'ka koalicion? Veç i poshtron, Kurti veç i poshtron këto të parti. Kurgjë tjetër sen s'ban. Pas, mos mendoni që ka diçka. Ti thua që fare në këtë rast mendon për shtet. Po e la. Jo, veç, veç, E ka vetëm e parti personale që, ha? Vetë ndon me i poshtru nëse sa të Trumpi në pozitë ky qeveri s'ban. Sa të Trumpi thua qeveri s'bën, pse? Pse qashtu e ka ky? Qa ka lidhje kjo me Trumpin? A më tregon se unë pak ndoshta disa gjëra si kuptoj. Po ka të lidhje me Trumpin se ky Trumpi nuk e don. Po. Amerikën ky s'pi don. Por populli i Kosovës në fakt kohën e fundit ja ka dhënë 51%. Ja, po 47% i ka. Po mirë, dhe tash Ja ka dhënë populli i Kosovës se pe blen votat. Ku e din që po i blen votat? 100 euro pe qet çdo ja u qet pak pa u bo zgjedhjet edhe po kryet. Ti thua që po i blen votat me këtë rast. Po kjo është e blenje votës si ti jap 100 euro çdo zgjedhje, se s'pe jap para zgjedhjeve. Mirë. Pra ti asnjë koalicion nuk e sheh. Nuk e shoh. Në rregull, faleminderit shumë, të përshëndes, shëndet. Hajt më të mira. Tung tung. Ah, një kombinim të mirë ju lutem, pak muzik, pak telefonat.